Dhe tashmë do të shkojmë tek folsi i fundit. Thank you very much, Mr. Chair. Regarding Albania, I have a single observation. Sa i përket Shqipërisë, kam vetëm një vështrim. Albania was one of the communist countries which was not integrated. Shqipëria ishte një nga vendet e vetme komuniste që nuk u integrua në botën komuniste. Pra ishin në komunizëm dhe ishin të veçantë. Another observation which I have regarding Albania is that they are the key regarding position of Pristina for restarting the negotiations with Belgrade. Për rinisjen e negociatave me Belgradën, ashtu si që edhe Belgradi është shumë i varur nga Moska. Në mendimin tonë, negociatori ynë për fillimin e dialogut midis Prishtinës dhe Beogradit duhet të vizitoj Tiranën dhe Moskën në mënyrë që të arrijë objektivin. Ju faleminderit.